Raporti sekret i shërbimeve italiane dhe gjermane, i publikuar në media, konfirmon denoncimet e përditshme të Partisë Demokratike. Ky raport thekson se njerëzit e Edi Ramës në policinë e shtetit janë menaxherët e kanabisit dhe vjelin taksën 30% për çdo rrënjë të mbjellë. Raporti sekret dëshmon se gjithë Shqipëria është kthyer në fermën e madhe të hashashit të Edi Ramës. Njerëzit e tij të besuar e që janë drejtuesit e policisë në çdo qark, si në Albati në Fier, ja erdh Çela në Vlorë, Leshi në Berat, Çullhaj në Durrës, Lenja në Lezhë, Targaj në Dibër, Alban Çela në Shkodër, Hodaj në Tiranë, Arapi në Gjirokastër, Zyberi në Korçë, të gjithë drejtuesit, shefat e komisariateve dhe klani tyre, me urdhër të Edi Ramës, kam braktisur detyrën dhe janë vënë vetëm në shërbim të ruajtjes dhe trafikimit të drogës. Sepse edhe vetë Edi Rama ka braktisur detyrën dhe ka prioritet tashmë vetëm plantacionet me drogë.